Veç e veç që ja thatë, unë nuk e kam këtë guxim, t'juin, unë e kam bo një veprim tjetër. Me një mikë timin, sepse edhe unë kam vjedhë, si se thatë ju, dokumentacione. A du shme po publike, Fatmir, që ke punu pak edhe për cijë më burë. Nga sigurimi shtetënor i Sekretariatit Punëve të Mbrëmshme të Kosovës, dhe kam ra në një në kontakt në vitin 98 me një kolonel të cijas, që punonte në këtë misionin e William Walker të OSB-s në Kosovë, dhe ai në vitin 2012-13 dikun më thot ato që ka i ke a don me i deponu të ne me qëllim që kem 25 deri në 30 vite i dekodojmë edhe i them dhe unë i kam dërzu të gjitha ato dosje të bashkëpunëtorëve, të dosje të shënimeve zyrtare, shënimeve operative, i kam kodue dhe i kam dërzu dhe ato do të bëhen publike në vitin 2043. Me qëllim sepse... Më shta ishtë një valmente në erë këtë thonë që kime qëllë duzit. Sepse, jo, më përdo si po flasë të dhe tash, por për emra, për që ta... Për shkak se ashtu më ligji... Jo, unë... Jo, ne nuk e kemë... A ke punu dhe për cijën, Fatmir, po? Nuk e kemë problem, po unë e kam... Do më honë... E kam pasë më burje dhe kënari me qenë me kolonelin e cijas, Jay Carter, një periudhë shumë gjatë. A vazhdojnë tash me dhonë informacion një ambasadës amerikone? Aja është në pension, është një njeri jashtëzakonshëm, jeton në Hagë dhe kam komunikim të përhershëm me te. A vazhdojnë me dhonë informacion një ambasadës amerikone, Fatmir? Po në ekskluzive sonë të përse sotë? Po qysh bre, Sabre, me dhonë në ambasadës amerikone? Sadre, kur... Ma ke pështilë në Sabre Amitis, jam... Kur kryeministri po thetë atje, moni më sfolni, më spini kafe me to, sa aja është bashkëpunëtori i Serbis, e unë pja dëshmoj që a i ka të një 10 deputet të Serbë, të cilët këmbë dhe krye jenë të lidhun me shërbimin sekret Serbis, që për i tregoj kështu papare. Po ti, a vazhdojmë i dhonë informacion e ambasadës Amerikonë? Unë e udhëheqin e institut, i cilit quhet instituti për afirmimin e marrëdhënieve ndërëtnike në Kosovë, dhe tash e 8 vite edhe kontributin e veçantë, jo vetëm për ambasadën amerikane, se me ambasadën nuk kemë punë, po kemë punë me projekte shumë të mëllame madhore, në projektin evropian dhe State Departamentin Amerikan, por vogëlsia ime, unë kom dhonë informata në Departamentin Antiterrorizmit Policisë Kosovës, në Agencionin Kosovarë të Inteligencës, e nëse këto institucione jënë bia e Serbisë, atëherë unë e këkna bashkëpunëtori i Serbisë. E kuptoni, se kështu ka thonë kryeministri. Unë jam marë, se ajë që më ka thonë veç mu, i ka thonë Lumir Abdigjiku, të i ka thonë tonëve u të basha, atë më rena në kovend. Por kjo botë demode se mo nuk i hanë bara që rranë, këto e në gënjeshtra të njerëzve cilët... E një me e Fatmir, që ti ishta më dëbëshë. Zotit që grani e tha, më herë edhe në ka me të kjo u të bakështu. Mik, mish, ne donëm para ekranit, e shef. Nuk e kam fijen e problemet me dalë dhe me folë, si kuna mikit botë keshë si këmbo, veç mirë. Po, Fatmir, shkurtimisht, para se me eftu edhe folklorista tonë, tha profesori Maherët që diso prej themeluzve të Lidhjes Demokratike të Kosovës kanë qenë informatorët të UDB-s. I përmeni Maherët, tha Mehmet Kroja, Ali Aliu, a tha që shdo? Po, janë ato... Po, Jusuf Bugjovi, kështë të merohë. Si ka mundër të mëllë Ibrahim Rëgua me... Jo, dhe gjoni, Zotit Qegrani po fletë për një periudhë shumë të më të kaluame, është shumë herët ajo kur ka ndodhë, nëse ka shku dikush në të gazetën Flaka, ka punu, kanë qenë vitet kur ka qenë Republika Socialiste Federative Jugoslavise... Po, fara, ata janë themelus të LDK-s? E, jo si Broz Tito, sprit një vesh një moment, edhe babaj juaj, edhe babaj këti, edhe babaj im, në atë periude kanë kry shkollën në kone Titos, dhe më stegënjen popullë nëse qëtu shqiptarë kanë kajtë kërë u dek Titoja. Qëtu me 4 maj 1980, në duke të kanë dek, qëtu në orën 15 e 5 minuta rrëshin nga ditu, njerëzit të në ikon pas 15 vjetë, për ikon po. Edhe që është me lotë. Edhe kanë qajtë me lotë. Dhe gjë ka qenë një periude këtë tjetër. Njësë e në kohën kërë Zotit Qegrani ka punu, për atë institucion, unë
si i ri, e di në vitin 81, kur po thëtë kjo, unë kom qanë në demonstratën Podujev kunder për Kosovën Republikë, e di që kom dalë me shok klasës. Por, në atë periud të punësh në institucion viteve 80, ka qanë një farë mburi dhe krenarie se, po du me thonë dhe qëtave, po përfundojmë se folklori, do manë këta që do të vinë me qëtelia. Dëgjo, nga rëfimi që dëgjova të zotit në fitë Qegrani sot, unë kuptova diçka. Zoti Qegrani e ka një mision të vetën që ka marrë, për shkak të që ka qenë viktim e persekutuese këti regjimi të atëhershëm. Dhe ky po dëshiron që kombit shqiptar ku do qoftë, në Lugin Përsheves, në Maltëzi, në Maqedonit Veriut, në Republikë Kosovës, në Shqipëri, gjithkun, edhe ata shqiptar që jetojnë në Serbi, edhe aty në diaspor, edhe gjithkun, me ju të regu format, metodat dhe konceptin e punës së UDB-së atëhershme, cila vetëm e kanë ruaj emnin, për nërjushet gjithat të gjitha këto segmentit i ka atë njëjta. Ky njeri po ju të regon që këto veprime i kanë bërë dhe kujdes për këto qështje. Kështu e kuptova. Sigurisht, për fond e kam një dokument që më kam betë, është dhe me thonë që Vladimir Putini për gjitha ta që kanë halë më dyshe, ka qenë Kolonel i KGB-së ruse. Në Berlin. Kujtë ke marrë të shënime, profesor, sigurisht i ke... Këto i ke marrë prej sektorit të spionajit të rusë. Regjia nëse ka mundësi. Ku flitet për Putinin, edhe agentura ruse si ka vepru edhe në Gjermani. Dhe më thonë këto i keni marrë prej UDB-së edhe keni shkru ju. Po, i kam përshkrujtu në ta. Se përshkri që janë me maqinë, fatë. Po, po, me maqinë. Po, maqinë u kuna të... Shka ka mujtë me vje dhe shkriti. Ska posa të re... Kompjutera. Janë me maqinë këtë. Janë me maqinë shtipi. Unë ju falendere shumë që keni gjithë kurë në mësien për fundi alam lëzërve Haliti me disa konës përgjëristike. Palmeras edhe juve për ftesën edhe shikuzve u dëshiroj shumë, shumë të mira edhe mbarësi, mirë kuptim me shqiptarve. Falimderit shumë. Falimderit. Falimderit edhe Fatmirit edhe profesurit edhe diçka. Qëre, këtë Shqiponin të bojmë kështu bashkë me Zotin Qegrani, me këtë njeri. Edhe diçka për publikun. Edhe zakonshme. Mi thonë publikut edhe gjithë shikuzve që profesurit sigurisht mund ka sidhë shumë dokumente edhe kam disa dokumente sekrete që në talmën me kismet i shala do t'i publikujmë bashkë. Se sonë të nuk mujtë më kretë në duke. Mërë e Sadri, s'po këtë zofë shka kush marë më në emision të unën. Do të që e alatë. Kemë halo, kemë diso, falimderit shumë. Skena për vlazit Halitit, falimderit shumë. Në kuzin të një mare